Vavirtina, ka fluturue i ka tërhekt nga gosur. Halali ku? Noni Aslan Zefer Berisha, Lavdi. Lavdi, gjithë dëshmorëve. Stigjeve të lirisë. Ja, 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 Mohamed, ti çuje është? Jo, ai Pozicionet e shkive tu ja kanë do pritën ushtrisë lëndore. Tu jemi në vendin ku kanë ra dëshmorët e lirisë me krye me mëkanisjen e veçelgoshin e të tjerë, ja di dëshmorëve. Non c'è più. Non c'è più. Non c'è più. Non c'è più.
A mund ult? A një halal zot jau mu. Ta flamu i këmë zitone. Së më i kanë mund zitë, zysa s'ka kanë orët? Ja, ty orëdhen. Ha? Ty orëdhen, ty orë. Ju? Jes? Kujem jes? Kallë që borë më lada, kujem jes?